Je me kartë, vlla, unë jam me kartel, vlla. O Guçi rri i qetë, vlla, o Guçi rri i qetë. Po. Do aman çuna, nga ne telefoni do ziheni, po, do Po kapeni. çuna, po unë shatu do mbyll live-in tani. Do mbyll live-in çuna. Na mua nuk Lutem. dëgjon të share, vlla, na mua jo. Gjo mu, gjo. Unë e unë jam na e jam na 35 vjeç dhe nuk kam të çan as e bën. Po vlla, po më thash vetëm një gjë të të bëj ai një që më pyetje o shan, Kevin. ai që më shan mua, ta thash edhe një herë, unë e mbaj statu aty, kështu e kam aty. Dakor, tani të të bëj një pyetje. Ti o miri, ti o miri, po gjo çik o miri, gjo çik mua. Ore ti me mua bë çfarë të duash në privat o vlla, të të bëj një pyetje këtu në live drejt për drejt. Po, Të thash gjë bythqir ose legen unë ty, më dëgjove mua ti e vlla që më theti mua. Të bëra të rash gjë më qaf vlla. Ti më shave na motra mua, o miri më shave na motra. Ore vlla, kur ti thuash një njeriu bythqir edhe legen, çfarë do të thotë kjo vlla, se kuptoj. Jo, unë s'të kam sharë ty, as bythqir, as legen. O vlla, i ke njerëzit poshtë këtu ka 500 veta ky dhe të O thonë njerëzit. çuna, ju lutem, o çuna. Ti më shave na motra more, o O shoku. vlla, nuk të tha një, nuk të shan njeri pa shar njeri vlla. A më Pse s'po shave të shaj ti tani? mua? Una pse s'po të shaj tani ty vlla? Dëgjoj komentet poshtë o vlla, i ke komentet poshtë, lexoj edhe shikojmë, ke shar apo jo vlla. Ke 500, ke 600 veta vlla. Po than njerëzit që të kam shar unë. Dakor. Snipe me a private a jet. I'm coming out. Po çuna ju poshtë mos ngatroni Snipe njerëzit. me a jet on the times jo, three jo. guys. I want to win this Jeni Po game. qa tha, shau miri, shau miri, shau miri, ja, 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 ku e ke, ja, ja. Abs, one jet. Ore këta ngatrojnë, o çuna. After this game. Ore këta ngatrojnë, ore o çuna. O Lungo, ngatrojnë. ti tani, mirë, ta ngatrojnë, po ti Lungo, i thash unë këtij i pari bythqire dhe legena, po më tha ky mua vlla. Abs, Ti times ke three jo. private jet. Nuk dëgjova gjë, nuk kuptova. A, ti s'dëgjon gjë vlla? Unë Jo. i fola gjë këtij a vlla në fillim, jo. Nuk ky e më mbaj drejton mend si ndodhi o vlla, nuk mbaj mend. Gjo mua, gjo, po mirë, të thash unë ty bythqir, apo më the ti mua bythqir? Më the ti mua vlla. E kam unë inçizimin, e ke incizimin Lungo, Ha? nxjerr incizimin. Nxirre incizimin Lungo me telefonin tjetër. Jo, jo, Nxjerr gjo, po. ore, lere, Nxjerr po. gjo këtu, Dale ore, se e wo, nxjerr wo. una, o Ka vlla. nxjerr unë incizimin. Nxirre O, kuçi ko po. ku, o, ko kudre, gjo këtu, ore. Ha vlla. Të thash unë ty. E, ti më ke shar mua, e ka Gucci aty. Nxirre Gucci Po, pak po. incizimin. Edhe Po s'ke ti, shar ti. ti qa më the mua, ti qa më the mua, O vlla, ç'a të më thuash ti do të them unë ty o vlla. qa të them unë, ë? Po, normal. Po mirë, ku rri fjerti e vlla? Të di e vlla, ku rri. Ku rri unë në Fier? E. Yes, Abs. Unë arrin në çdo One vend. private jet, Abs. Just one jet, man. Ore, ku rri në fjerë e vlla, dita poj, ku rri në fjerë. O vlla, unë po të them që rri kudo në Fier, vlla. Ku do të më takosh ti të Ku bi unë? të vi, ku të vi të takoj, me pak Hajde, fjalë, vlla. ku të Hajde te takoj? ka, hajde te Apexi vlla, te kazino e madhe në Fier, hajde. Hajde. Te Po të kush? pres. Po të pres. Te qetuja. Te kush? Te qetuja në mes në Fier. bro. Hajde. Ore, te ku te qetë uja, ku, qa Në vend? Fier, o vlla, një qetuj ka Fieri, s'ka tre. Një. Ore, shoku, e di që e qetë uja, Ha. është në Fier edhe Ore, do të një ta- është. Po do të qa ta hap- vend? Bravo, tani do të ta hap kamerën që jam këtu vlla. Hajde këtu vlla, hajde po të pres këtu vlla. Kaq ka burri vlla, nuk ka burri dër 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 kot. Gjo mua, ti e do sonde Ose që për të vi ndryshe, sonde, e do, ose e për do ndryshe, pikërisht- ose për ndryshe dëgjoj mirë. Mos shaj me Ne. njeri se nuk i njeh njerëzit vlla. Kaq. Të respektoj jena fieri. Ma kaq. po bela ja vlla. Mos u shani Nuk me jam ato na të fieri unë e jore, jam, Mos unë i jam fut na edhe këta, dërmena e, si nuk dëgjoj jam na që këtu fieri. shoku, se ti je 35 vjeç, unë jam 40. Mos i fut edhe këta çuna që janë këtu në live o shoku ti futësh në siklet. Dakor? Okej, po. Se je burr i rritur shoku, edhe burrat e rritur flasin me vepra, nuk flasin bla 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 vllai. Po, ke drejt, jo, ke drejt vëlla, ke Kaq drejt. pata unë vlla. Unë ta tregova ku jam, kur të duash të hapi kamën tani dhe të pres këtu vlla. Po të kam ndaj borxh. Kur do i byth aty O, mirë. hajde këtu vlla. O miri, nuk Kaq, po, unë, O Miri, më dëgjo vllan. Unë nuk shaj Unë njeri s'po- për para, vlla, se më kam mësuar jeta. Kam bërë 6 vjet e gjysmë burgun, vlla. Nuk jam si puna jote që s'ke bërë një ditë burg. Burg kam bërë dhe vlla jot, aq burg kam bërë Po ke- unë sa ti se po po ti- ti dot. Ti po të bësh burg, o shoku, një burgaxhiu nuk i thuhet bythshir, vlla. Dakor? Dëgjo mua, dëgjo, jam 36 vjeç unë. Una jam Edhe 44 kam mbi ty, bërë, o vlla. kam bërë 4, 4 vjet i kam bërë burg, dëgjo mua, Unë i dëgjo, kam po bërë ti dhe dy e s'di gjysmë fare mbi nga ty, jeta o vlla. ime, se je shumë, nuk e di unë vlla, ti të paragjykon duke më parë mua. Kam bërë po edhe ti dy e s'nje gjysmë më fare shumë se ty janë vlla. Por më thuaj vetëm një Okej. gjë, është dhe Gucci këtu që ka bërë burgi. Thuhet një burgaxhiu bythshir vlla, po i thuhet, atëherë do ta lejoj Okej. unë ty vlla. Të kërkoj, të kërkoj falje nëse të kam ofenduar. Dëgjo mua. Edhe unë të kërkoj falje, por dëgjoj çik Dëgjo Miri. mua, dëgjo, e, Miri dëgjo ti- mua. Të kërkoj Miri falje ti- nëse Miri ti, pa e njoftu fare, nuk i thua dot ashtu vlla, se ne i kemi me Okej, prova okej. gjërat vlla, nuk Okej. kemi bythshira ne. Okej, okej. Ta thash dhe njëherë, ti s'më njeh mua, as unë s'njoh ty. Unë Bravo. kërkoj falje në qoftë se të kam ofenduar, E kam lam thënë një këtu një vlla, diçka. e lam, e lam Po. këtu vlla, dhe çuna po të vjen në siklet. Jo, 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 Janë jo, afjeri. jo, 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 Dakor. nuk e le me mua, nuk e le me mua këtu fare ti. Ti dëgjo mua çik. Okej, Ti- nuk e le ti me mua kështu. Unë po të them, Ti- jam në jam të qetuja në Ore, fjet. më dy- Hajde ore, vlla se më po të dëgjore, pret. Ore, o, file, më dëgjore. O, nuk jam në Greqia unë vlla, nuk jam file unë. Po më dëgjore, shoku, më dëgjo. Po të them, Ha, Ti më thua jam Miri Filani, okej, Miri, unë po të them, unë jam Kleri dhe ta thash. ha, Tani, ha. unë unë do të jap unë do të jap një adresë në privat ty, ose ti do më japësh një adresë privat mua. Po vlla, edhe una unë do të më shave live, po vlla të shava live. Adresën ta kam dhënë këtu live. Hajde live po biesh. Jo, Mos jo, më bë do mua më dër, do dër, më dër. japësh adresë, do më japësh adresën privat, nuk të shaj, nuk të shaj më, unë të kërkoj falje për sharjen unë vëlla, të kërkoj O vlla, falje. të jap unë. unë adresë privat ty, a unë të pres tu mbi Unë- 1000 veta. Unë dua ku të takoj e vlla. Kaq me pak fjalë nuk të shaj, të kërkoj falje. Po qa tipi është kjo vlla? Unë po them për jam çdo këtu. gjë. O vlla, të tregova ku jam, o vlla, hajde. Do më japësh adresën private në ku je. Ne jam po të thamë, Të kërkoj falje O, për Kevin. çdo O, të Kevin. sharë. Më dëgjoj pak, më dëgjoj pak. Qa tipi Jam vllai, jam vllai Mirit vlla, jam vllai Mirit. O vlla, Por, ka po, mundësi, po, ka po. mundësi, ka mundësi të vish tu te qetuja vlla, jam në Fier hajde po deshe. O shoku, nuk jam tani fier, unë jam dërmenas. Po unë, si je vlla. tani në Na Fier, sjella njërin o vlla, kë ke? as njerin vlla. Po si je tani në Fier vlla, kur të takohemi vlla, e ke foton? Kur të takohemi, flasim. Okej, okej, Ka, ti që mbaroj muhabeti vlla. Je zotri vlla në punën tënde, çka ke? Shiko mua, unë nuk jam, nuk jam as zotri. Shik, në punën time jam zotri, unë po me Bravo. këto që më flet, me, me këto që më flet ky ky djali për shembull burazeri Po jot. djebi, më dëgjoj çik o vlla, më dëgjoj çik. Nuk mund t'i E, thuash nuk tjetrit, janë gjëra, nuk mund- nuk, nuk janë, Më- gjë mua O, njerëz, Klevi. vlla, nuk janë O- gjëra të mira, Okej, se unë në nuk rregull, jam, nuk janë gjëra të do mira. si do, nuk O, jam në Klevi. varikars. O Klevi, do më dëgjosh pak? Po. S'mund t'i Po, thuash po. tjetrit bythshir o vlla pa e njohur fare. Po nuk e th nuk e thashë vlla. Ku Po kam tani thënë unë shkarkoje, bythshir? shkarkoje Tuna, të live-in. bëj një pyetje unë e vlla. Shkarkoje Po, pse Ku live-in. kam thënë? Po tuna, po pse Shkarkoje. te mua vlla, pse e gjetë O tu te Lungo, o mua Lungo, çuna, amane o vlla. Lungo, Po Lungo, më rri fal qeto pak, vlla që më se fal s'ka pak. njeri punë me ty o vlla fare, çka ke ti? Mos e vri mendjen. Je je Puna- je sigurt Po vlla, shkarkoje live-in edhe dëgjoje çka i ke thënë. O vlla, ma se e kam thënë atë fjalën pa dashje, po nuk i them njeriu bythshir. Okej, Gjë vlla, mua, e ke se thënë jam pa jam djalë. dashje, e E, ke thënë pa, jam e ke jam thënë pa djalë, dashje, o vlla, çko Zoti të ruajt, o vlla, je djalë shumë i mirë. jam jam E djalë jam me të pa rregulla, jam djalë me rregulla dhe nuk e them e kupton, qa më Okej, flet vlla, shko, goja, e the, qa e më the flet qyshe- goja, ma mba shpirti, ma mba shpirti. O vlla, e Zemra the ime. si e, e the si e the vlla, ta kam bërë Allah lulla, mos e vri mendjen fare. Vlla, e disa vite kam pa hëngër fasule. Po jo, nuk ma bën halal, o vlla, nuk ma bën hall- halal tjere se Jam gati ti me vrap ta lë telefonin për Nuk ta kupën e bëj, nuk ta fasuleve. bëj unë halal tyja me një fjalë që ti më the bythshir mua, se kështu po i bie tani. Po tuna, po e zgjidhë privat arbo. Që ti më thua ta bëj unë hallall, po si ma bën hallalli mu? Po ta bëj hallall o vlla, çka e lam të mua bet tani, ça tani ça them unë ty, do të vras ty. Po ti ti dole që je, je vllai i Mirit. Po vlla i Mirit jam vlla. Dolët kushuri. Po mirë tani, po ti je vllai i Mirit, pak të na thuj emrin e burr, ta dim kush je. Mua më quajnë Edi, Ed Sheu vlla. Ed Sheu, Ed Sheu, Ed Sheu, Ed Sheu. Nuk e di. Dolët kushuri nga vlla. Me gjithë me me gjithë atë prap O Lungo, riurtore. respekt, res, respekt që dole me emër mbi emër dhe respekt vlla, Po respekt, vlla, s'kam çfarë të them. unë dal me Respekt. mbi me emër mbi emër vlla, të vi të takoj edhe personalisht o vlla, çko ku të duash ti. O vlla, unë rri në Dërmenas, ta ta thash dhe një herë. Bravo. Hajde, Qofsh me qofsh me jetë o Ato- vlla, çko. As të njoh, as më njeh. unë rri në Dërmenas. Për momentin unë nuk jam në Dërmenas. Ku je? vlla? Dhe Jo, mirë o vlla, çko, në kur të qoftë se vish, do kur ta unë të nis dhe diket vi takoj. O vlla, kur të vish, Po- kur ta bëj zoti mbar, vlla, hajde më tako, mos e vri mendjen fare. Po Na Gucci, jo po them. po i grive fasulet o Gucci, ç'a po bën o vlla? Po çuna do të tani fal do do e mbyllim këtu o vlla. O Lungo, Po, heq. unë erdha, unë erdha, unë erdha për ty. Hello. o. Levi, faleminderit vlla, unë do të heq pak se do flasim për Kozakun vlla, kemi një muhabet. Kemi Ti mua vetë me fol, Kozakun. o o, kemi, Lungo, lutem. gjë mua, gjë. Ti fol për Kozakun, fol për Nozin, fol për Stresin, A, fol ba, ba, për ba, ba, Gucin. ba, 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 ba. Po unë nuk kam shar njeri e vlla, që qofse unë të shaj njeri, ja e shaj dhe ftyrë me Ore, ftyrë. mbyllëm atë muhabet vlla, kërkuam falje gjëra që ndodhin vlla, jemi njerëzit tanë vlla, të lutem. E kupton? Aman ata. Edhe ky, edhe ky Miri, mos të më fusi mua njerëz, se O, unë, O Lungo, na li të flasim pak po për atë t'jetë Kozakun, për vlla, të bërë, lutem. Po Klevi, të lutem Kështu vlla. që t'ja kaloni Të mirë, respektova. të jeni Faleminderit mirë, dhe jo, mirupafshim. jo, vlla, ti më respektuar, t'uroj gjithë mira dhe lugo. Faleminderit vlla, mirupafshim, natën e mirë vlla. Natën e mirë, vlla. Qa natën e mirë vlla mua tani duke menduar o lele o bobo qa do bëhet. Unë s'di ku të mbaj tani dhe natë vete. O bor. Unë sa doja dilja një xhiro nga Fieri tregoja qytetin ton, tani kërciti lufta. O Gucci, mos e vri mendjen ke vllai tuti. Mo Gjimi Hajde mos e dhe vri vllai. mendjen vlla, disi më heci unë nga mezi në mëngjes vlla, më dha mezi vlla. Mos e vri mendjen. Mos e vri mendjen e vlla. O Lungo, jeta është e bukur, o Lungo. Ure është e bukur për ndonjëherë ngatrohesh me këto gjëra kota të kam Lungo vlla. mos u kthem në Topoj vlla, po do ishe me vaj Topoj bjeri me gomone nga Sema. Topoj Burra, burrat sqarojnë vlla, nuk shahen. Tak tak. Inshallah Zoti ja qetëson vlla. Ja Po lehtëson. vlla, Miri, u tani qetësova bëj unë një vlla. pyetje vlla. Mos O thuaj vlla, bëj unë Tani ti je nga Fieri vlla, se unë të njota nga accenti, prandaj. Na kush? Ne Se nga jemi Fieri, Na feksi. ne jemi në Memalia jo Lungo, po jemi nipa në Fier o vlla. po me ata bekat këtë beshti vlla. Me të gjithë kemi të bëjmë o Lungo. Se ata që ngren pallate kështu. E, po mos i përmend me emra atë keqen, ç'a ke? Ah, më fal. Më fal. Të Po, zuri ty. po u stresova unë vlla, se nuk du probleme vlla. Po ka problemi këto janë gjëra të vogla o Lungo. Je vlla, po ndonjëherë Ça e ke dori sot?